Këngëtarja e madhe, Parashqevi Simaku ka rrëfyer për herë të parë arsyen pse u largua nga Shqipëria. Në një intervistë ajo tregon se fillimisht udhëtoi drejt Italisë me një pasaportë të blerë. Nëna ime më tha, do shkoj të shoh vëllain tim në Itali që ishte një nga këto refugjatët. Qante gjithmonë. Aman, tha, se ti je shumë e njohur. Me mikeshën time shkova në ambasadë. Ai ambasadori italian më kishte parë gjithmonë në këtë mbrëmje që bënte partia për Krishtlindje dhe më mbante mend. I thash, të lutem. Po ti je Parashqevia, tha. Mos ki merak, tha, se do e marr Dash Dervishin në telefon. Do bësh gati guest roomin, se isha dhe e varfër. S'kisha asnjë lek, dhuratë e kisha, më sollën atë makinën diplomatike. Vjen një burrë e grua nga New Yorku dhe ata donin që të argëtoheshin, të hapnin muzikë në New York. Ishin nga Dibra e Maqedonisë, burrë e grua. Erdhën dhe më blen një pasaportë. Ishte pasaportë e blerë, kalabreze. Victoria Marini, unë flisja italisht, dukesha se italiane, rrëfeu Parashqevi Simaku. Në 9 mars 1992, mbërriti në New York të Shteteve të Bashkuara. U shokova kur erdha. Gjëja e parë që thoja është pse është qielli kaq i lartë. Në Shqipëri ato retë i kemi si kapele. Më dukej sikur kisha shkuar në një botë tjetër. Shqiptarët këtu më donin shumë, deklaroi Parashqevi Simaku ndër të tjera. E pyetur se kur do të vinte në Shqipëri, Parashqevia habiti fansat duke thënë, Kismet Zotit ishalla, duke lënë të hapur mundësinë që ajo mund të vijë shumë shpejt në Shqipëri. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.